U tha se janë ribashkuar Nora dhe Roberti filmohen në aeroport së bashku, ja çfarë fiksuan paparacët. Javën e kaluar u raportua se Nora Strefi dhe Robert Berisha I kanë dhënë një tjetër mundësi njëri tjetrit. Nga mediat, është shkruajtur se miqtë të çiftit janë të bindur se ata po përpiqen të rindërtojnë martesën e tyre përsëri dhe kanë treguar se Nora mund të jetë arsyeja pse Roberti nuk don në asnjë mënyrë që të deklarohet publikisht me ndonjë vajzë tjetër në krah, edhe pse është përfolur disa herë për romanca të reja. Ndërkohë, një video që po qarkullon në media duket se konfirmon këto zëra. Media ka arritur të siguroj një video ku ata shfaqen krah njëri tjetrit në aeroport. Si duket, Nora dhe Roberti janë nisur bashkë për udhëtim në orët e para të mëngjesit nga aeroporti Prishtinës. Ata nuk kanë qenë vetëm, por të shoqëruar nga vajza e tyre Rene dhe njëkohësisht nga nëna e këngëtares. Nuk dihet se për ku janë nisur, por me siguri do e mësojmë nëpërmjet rrjeteve sociale.